Territori shqiptar për datën 20 mars 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme, duke sjellë mot kryesisht të kthjellët dhe intervale me diell në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të jetë me diell në shumicën e territorit, ndërsa në disa zona veriore dhe jugore do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me mot të qetë dhe intervale të gjata me diell. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 16 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 7 deri në 9 orë me diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:37 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:59 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 7 deri në 14 gradë Celsius, Kukës 1 deri në 10 gradë Celsius, Peshkopi 2 deri në 8 gradë Celsius, Tiranë 8 deri në 15 gradë Celsius, Durrës 8 deri në 16 gradë Celsius, Kavaj 7 deri në 14 gradë Celsius, Elbasan 7 deri në 15 gradë Celsius, Berat 7 deri në 15 gradë Celsius, Korç 0 deri në 7 gradë Celsius, Vlorë 8 deri në 16 gradë Celsius, Gjirokastër 5 deri në 13 gradë Celsius, Sarandë 7 deri në 15 gradë Celsius.